Gjidi Vansin, Gjidi thuhet apo jo, Gjidi Vansin që ishte në Hungari vetëm pak ditë më parë me Orbanin në një mbështetje të hapur për të. Shikojeni. But I did want to send a signal to everybody, particularly the bureaucrats in Brussels who have done everything that they can to hold down the people of Hungary because they don't like the leader who has actually stood up for the people of Hungary. And I think it's important to say that of foreign election interference that I've ever seen or ever even read about. The bureaucrats in Brussels have tried to destroy the economy of Hungary. They have tried to make Hungary less energy independent. They have tried to drive up costs for Hungarian consumers, and they've done it all because they hate this guy. But I think that what the people of Hungary, what I would encourage them to do is ask themselves the question, not who's pro or anti-Europe, not who's pro or anti the United States of America, but who is pro-you? Why are bureaucrats in Brussels telling social media companies what information they're giving to Hungarian voters? I think the voters of Hungary are adults. They are the reason why the President of the United States sent me here, is because that we think the amount of interference that's come from the bureaucracy in Brussels has been truly disgraceful. I won't tell the people of Hungary how to vote. I would encourage the bureaucrats in Brussels to do the exact same thing. Ambasador, pyetje trotshmare, jo diplomatike. Ju jeni pro apo kundër Gjidi Vansit? Është tepërt, është tepruar ky lloj pjesëmarrje direkte në punët e brendshme të një shteti tjetër në moment të zgjedhjes. Edhe ne më duket se kemi pas sa ligje që një muaj përpara nuk lejoheshin të huaj të merrnin pjesë në Ka qenë thjesht disa ditë para zgjedhjes, pas nesër janë zgjedhjet. Domethënë, ti ndajmë gjërat, jo se unë jam kundër, unë dua që të fitoj Orban prapë, domethënë, kështu që nuk jam. Nuk do të fitoj Orban. Dua që të fitoj Orban. Ti do që të fitoj Orbani. Po, kështu që nuk jam kundër mbështetjes që i bëjnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po për ta bërë argumentin domethënë të qartë, është e papranueshme kjo që ndodh. Okej, të futemi në temë. Për të qenë realist. Atëre, ti më thot duhet fitoj Orbani. Do më thuash arsyet pse, po le të shohim tani pak. Le të lutem që të mos i fusim të gjitha për të fituar kohë. Më duhet momenti për t'ia treguar ambasadorit momentin, ai mbase ka parë dhe vetë xhanën po. Edhe për publikun. Momenti kur Zelenski kërcënon hapur fare Orbanin. Ajo që kulmi. Ajo që një gjë ja shikoni. We hope that one person in the European Union will not block 90 billion or the first tranche of 90 billion, and Ukrainian soldiers will have weapons. Otherwise, we will give the address of this person to our armed forces, our guys. Let them call him and communicate with him in their own language. The next... Ambasador, një reagim? Po kjo është e tepërt? Absolutisht e tepërt. Më thuaj, pse tani ambasador ju jeni që të fitoj sërish Orbani një mandat të 5? Futemi direkt në zemër problemet. Para, nuk është se thash unë edhe fitoj Orbani. Është çështje e popullit. Por nëse do ishte hungares, për shembull, ju do votoni Orbanin të dielën apo jo? Sepse kam përshtypjen që tehu kryesor që i drejtohet Orbanit është pse është i zoti që të fitojë zgjedhjet. Dhe opozita në Hungari e trashëguar nga të majtët, e majta në përgjithësi në Europë nuk ka asnjë lloj identiteti, edhe mundohet të krijojë një amalgam sociale duke grumbulluar lloj-lloj forcash të ndryshme të përkohshme, kështu që një qeveri e dal nga fronte, pra në moment kundër Orbanit është krijuar një front. Qeveria që del nga fronti zakonisht është tmerrsisht e dobët, sepse sapo të marrin atë tortën e pushtetit do fillojnë të grinden se kush do ndajnë, po. Më të madhe. Dhe pa dyshim që kohëzgjatja në pushtet, për të mos thënë që zoti Orban ka tendenca autoritariste qysh nga koha kur ka qenë në opozit, domethënë është vetë natyra e njeriut që ka bërë të sukses në politikë, pikërisht është natyra autoritariste. Domethënë që të bësh politikë, kesh sukses në politikë, duhet të jesh jo fort burrimierë në marrëdhëniet sociale, domethënë. Morali politik me moralin njerëzor janë gjëra krejt. Jemi dakord bashkë të paktën. Në këtë këndvështrim nuk është se të themi Orban e ka drejtuar keq Hungarinë në kuptimin e
gjendjes ekonomike të vendit. Natyrisht, mirë do ishte që të kishte rotacion, 16 vjet në pushtet vërtet janë shumë, aq më tepër të pretendosh për një mandat tjetër, por nga sa bisedoj unë jo me hungarez, sepse nuk di hungarisht, po me shqiptarë që banojnë në Hungari, nuk është se opozita ka në një mesazh shpresëdhënës të madh për sa i përket çështjeve që i shqetësojnë hungarezët, siç janë papulësia, emigracioni. Emigracioni kanë zero ata xhana po. Jo, në kuptimin e probleme sociale. Për qëndrimin e Orbanit ndaj Zelenskit, le të kujtojmë që janë bllokuar, vazhdon të jetë bllokuar 90 miliardë. Ndihmat e blokon Hungaria dhe është dakord me Hungarinë, Çekia dhe Slovakia. Problemi është që në këtë rast nuk është dhe aq Zelenski dhe Orban, se sa është vetë Bashkimi Evropian që ka defekte strukturore të hatashme. Nuk është më një organizëm demokratik, por është një organizëm që sundon, do duhet bëhet patjetër që thot presidenti i Komisionit Evropian, që është i pasgjedhur, që është i emëruar, që është Van der Leyen. Po. Edhe qoftë edhe ajo tjetra që është ministre e jashtme. Këto janë figura. Kallasi. Po, këto janë figura që nuk dalin nga një proces demokratik. Janë figura që janë produkt i kulisave politike, që unë t'jap këtë, ti më jep atë, do t'jap këtë, dhe në fund fare nuk kanë asnjë lloj llogaridhënie politike. Dhe ajo që është pseja kryesore e imja në raport me Orban dhe Bashkimin Evropian është ajo që ka qenë atuja më fort, ajo që ka qenë, si thua, fuqia më e madhe e Evropës perëndimore, ka qenë liria e fjalës, ka qenë e drejta për ti të thuash çfarë duash. Sot në Parlamentin Evropian, nëse ti ngrihesh dhe thua që shikoj se edhe mund të bisedohet me Putinin, ti jep patjetër një putinist dhe duhet të shkatohesh. Po, një epokë që censurët pa parë. Pikërisht pra, dhe po të shikosh, nuk e di, kam përmendur atë anekdotën që tregohet në Angli, që nëse do të kanë hyrë hajdutët edhe do që të vi policia, më mirë bëj një tweet kundër qeverisë se të vjen më shpejt se sa po të marrësh telefonat kanë hyrë hajdutët. Po, domethënë humor britanik tipik, po duhet të them se ku jemi me lirinë e fjalës, domethënë shumë njerëz do thonë që këso i shpikun nga mundja ime, nuk i shpikun, se nuk jam aq i zotit sa të në realitete. Dhe në Itali, për shembull, dje par dje apo një javë u miratuan ligjet që mund të quhesh antisemit, po thënë një gjë që nuk i pëlqen Izraelit, domethënë gjëra koti fare. Ndërkohë, siç thash pak më përpara, forca dhe ajo që ne kemi ndërruar gjithmonë kur ishim nën komunizëm për Europën ishte liria e fjalës. Ishte struktura që ti merr një vendim politik mbasi është shoshitur nga shoqëria, janë dhënë opinionet të ndryshme, mendime të ndryshme, edhe në rastin konkret. I gjithë mënyra se si ka vepruar Bashkimi Evropian në 10-15 vitet e fundit ka çuar në vasalizimin total të Europës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës që hodhën në tubacionin e gazit, kanë ndaluar që të marrin naftë nga Rusia, tash ndaluan dhe gazin nga Katari dhe thonë do bleni gaz nga neve, do bleni naftë nga neve. Kishim foton që parë, që se mund të ma komentosh pak me që jemi këtu, se s'do ta unë bas të momente, shumë interesant, mua më pëlqen shumë. Ledi do e nxjerri tani një tubacion dhe do doja një komentin tënd. Ambasador do të dali tani këtu përballë në ekran. Nxirre pak radio, atë hartën ja. Këtë mund ma komentosh pak, ambasador? Lexoja pak letë të lutem, s'tonë kam larg. Tubacioni në naftësillës. Tubacioni në naftësillës Druzhba. Druzhba, po. Çfarë thot atje? Jashtë funksionit, mbyllur që nga janari 2026-s. Po. Ukraina dyshohet se po punon riparimet për shkak të zgjedhjeve hungareze. Pra, kupton se u ka arritur, prandaj të pyeta për qëndrimin që kanë ndaj Ukrainës. Ai është dakord apo jo? Ukrainësit kanë një problem. Në raport me Hungarinë po flasim gjithmonë, ëh? Ukrainësit kanë një problem jashtëzakonisht serioz, me të cilin është e pamundur të mos solidarizohesh. Domethënë, kanë hyrë rusët, i kanë marrë një pjesën më të mirë të territorit të tyre, pavarësisht gabimeve që kanë bërë ukrainësit vetë duke mohuar kishën, duke mohuar në 2014, etj, sepse edhe ukrainësit nuk kanë qenë ëngjëj në atë histori që u sajua. Sigurisht. Por është e papranueshme që një ushtri e një vendi tjetër të vijë të pushtojë një vend tjetër. Në këtë drejtim, të gjithë kritikat që i drejtohen Putinit apo Orbanit si mbështetës i Putinit, janë me vend. Problemi është ajo që thot Orban nuk është se është dakord me atë që ka bërë Putin. Ai thot që duhet biseduar për të zgjidhur disa probleme edhe me anë të bisedimeve. Dhe ajo që i thonë europianët është që sus të riurt aty, se ti s'ket drejt fjalë dhe do bësh kështu si themi neve. Edhe ai nuk ka atë ambient të demokratik që i duhet një kryetar i shtetit. Në fund të ditës, Bashkimi Evropian vazhdon të jetë një federat e vendeve anëtare për sa i përket politikës jashtme.
Kështu që në këtë drejtim ti nuk mund të imponohesh një vendi. Ka të drejtën e vet bazuar në të gjitha traktatet evropiane dhe siç thot me drejt zoti Orban, komisioni dhe presidentja janë atje për të garantuar legjislacionin evropian që zbatohet, jo për t'u imponuar vendeve anëtare. Kështu që mbështetja ime për Orban vjen si pasojë e asaj që mendoj unë se si duhet funksionojë Bashkimi Evropian si një strukturë demokratike dhe jo si një strukturë diktatoriale që i imponohet popujve. Dhe këtë që po them unë nuk është se e them unë, po e thonë edhe shumë italianë, e thonë edhe shumë spanjoll, e thonë edhe shumë gjerman. Edhe shumë të majtë të zhgënjyer e thonë këtë sot për Europë. Kështu që nuk është defekti tek Orban. Pavarësisht ekseseve që ka ai person në kuptimin e kontrollit gjykatave, kontrollit shtypit e tjera që i bëjnë gjithë politikanët, nuk është ai po bën në një shpikje të vetën, shumica e politikanëve kanë gazetat e tyre që i komandojnë të vlera e Ju e dini si futën hundët francezët në Rumani para pak muajve? Që e hoqën atë tjetër që ishte fitues dhe vun njeriu e tyre, apo? A dyshoni ambasadori që kjo gjë mund ndodhi përveç Ukrainës që mund të luajë me dhe veta tani këto zgjedhje në Hungari? A dyshoni që mund të ndodhi skenari rumun edhe në Hungari të dielën? Ja, nuk besoj. Pse? Se Hungaria është me imunizuar se Rumania? Jo, nuk ka si mekanizm, në qoftë se Orban i fiton zgjedhjen nuk ka si mekanizm. Jo, po ata janë gati të mbështesin me çdo kusht. Po. Me çdo kusht kundërshtarin e tij, pra. Po, patjetër. Dhe kanë mbështetur dhe po i thon hungarezëve që me Orban ju s'keni më asnjë perspektivë, dhe ju nuk do merrni ato fonde që ju duan për zhvilluar ekonominë, nuk jeni më këtu e atje me Bashkimin Evropian, të gjithë sa kanë mund, siç po bën J.D. Vance dhe ekipi i Trumpit për të ndihmuar Orbanin që të fitojë, ashtu dhe më shumë po bëjnë europianët që të fitojë kundërshtari i Orban. Në këtë këndvështrim është një lakatyrë, nuk e di çfarë fjalë tjetër mund të përdor për të thënë se sa e shëmtuar është gjithë kjo histori, me ndërhyrje në zgjedhjet e një shteti antar të BE-s. Do nuk ka shëmtim më të madh në një proces demokratik se sa të fusin hundët gjithë të tjerët në një shtet antar të BE-s. Çfarë garancie ke nesër pas nesër që nuk ndodhe njëjta gjë në një vend tjetër antar të BE-s? Që të përfshihen të gjithë dhe të marrin pjesë, unë mbështes ty, ti më mbështet mua. Pra, momentin më sublim që ka një nacion, një kombë, që zgjedh udhëheqjen e vet për 4-5 vite të ardhshme, ti ndërhyn nga të katër anët dhe nuk e letë që të marrë një vendim të lirë. Dhe bëhet fjalë për fuqitë më dha të Europës që po ndërhyjnë në vende si Rumania, si këto. Në këtë këndvështrim është pakënaqësia ime për këtë që po ndodh në Hungari dhe qoftë tash pak më përpara mbështes Orban. E ke si reagim ndaj. Në këtë këndvështrim që jemi në një situatë as pak normale të asaj që kanë menduar etri themelues të Bashkimit Evropian në mesin e viteve 50. Kur unë shkrua traktati i Romës, ka qenë një ide krejt tjetër në atë kohë. Do me thonë, po të shikojmë Bashkimi Evropian ka degeneruar në atë ku shtetet anëtare konsiderojnë Unionin si një mekanizëm për të avancuar interesat e tyre kombëtare. Këtë kanë bërë Grekët me neve, këtë kanë bërë Bullgarët me Maqedoninë, këtë bëjnë Kroatët me Sloveninë, këtë kanë bërë Slovenët me Kroacinë, këtë mundohen të bëjnë gjithë anëtarët ndaj njëri tjetrit. Etrit themelues kishin parasysh që janë bashkimi i njerëzve që shikojnë përpara, që kanë të njëjtat ideale, që kanë të njëjtat parime, dolen nga lufta, të vrarë, të rrezikosur, të raskapitur. Këta që janë sot janë të majmur nga mirëqenia e 80 viteve dhe nuk shikojnë dhe aq të funksionojnë në mënyrë demokratike se sa të ruajnë pozitat e tyre në pushtet. Erdha Sebastian, po të bëjmë xhiro te Çileku. Ikim le dio pak te Çileku, bëjmë xhiro dhe rikthehemi pastaj tek momentet e fundit para sa mbyllojmë emisionin. Ç'është Çileku do thoni, është kjo luleshtrydhja? Bëj shaka. Luleshtrydhja është logo e Çilekut. Çileku është një super brand ndërkombëtar zonja zotërinë mbi 100 shtete të botës, duhet thënë, është Çileku. Dhe ju shpëton njëre mirë të gjithë ju që keni bebe të sapo lindura, fëmijë të vegjël ose adoleshent, mbyllni dhomë në gjumit në Çilek. Si e mbyllën do thoni ju? Ja u them unë tani. Çileku ka filluar ulje të papara, ulje të mëdha. Ky është momenti dhe në 26 prill, thot Çileku. Duhet të përfitosh gjithçka me 20 dhe në 40% ulje. Për shembull, një krevat tek bashkë me zgarën kushton 229 euro. Krevati bebit, për shembull, 60 me 120 bëhet 164 euro. Dollapi 3 kanata me super organizim si në foto i shikon 390 euro. Nxito se stoku është i limituar, urgjent tani, po ke fëmijë të vegjël. Përse Çilek është zgjedhja e prindërve të zgjuar? Nuk është thjesht mobile Çileku, kujdes, është një investim që zgjat një jetë të tërë. Sepse është rezistencë e pavdekshme Çileku, mekanizmat më të mirë në botë, Mentesh, Shashina, Blum,
Titus e tjerë, siguri totale, zero materiale toksike, kujdes, mos fusi çdo mobilje që s'është e certifikuar nga TUV në shtëpinë, së mos në dhomën e kalamajve, maksimumi hapësirës, organizim inteligjent për t'i thonë dhomën duke mbajtur çdo gjë në rregull. Gjeni gjithçka te Çileku, kravate marinare, dollap gjigant, tabelona studimi, moderne, dyshek ortopedik, çdo stil, çdo madhësi, çdo ngjyrë. Çmime super promocionale. Mos e lini për ditën e fundit, stoku po mbaron shpejt dhe oferta mbyllet në 26 prill. Ku e gjeni Çilekun? Është e thjeshtë, te rruga Kavajës së Balë Deliorgjit, në autostradën Tiranë-Durrës kilometri 12, qendra tregtare Presishom, çilek.al ose Instagram Çilek Albania. Mobilje për bebe, fëmijë edhe të rinj, bravo Çilek. Urgjent, nxitoni. Rikthehemi të njëjtin fabul, Sebastian, ky është momenti jote, jemi në, po themi, 7 minutët e fundit të emisionit për sonte. Të përfitojmë nga ambasadori, i cili ka qenë në Hungari, ka punuar 3 vjet në ambasadë. Ambasadori, jam kurioz ta di, ka takuar ndonjëherë Orbanin? Në pritje, po. Orbani ka qenë figurë në atë kohë kur kam qenë unë opozitare, ka qenë nga të rinjt për ishë vërtetë Sorosian. Në qa viti bëhet fjalë? 4-ën. Pra në 4 Orbani, qa ka qenë në atë kohë? Udhëheqës i Fidesit, i partisë... Nuk ka qenë kryeministër akoma? Jo. Ka qenë me Sorosin. Ka qenë Sorosis në atë kohë? Kishtë mbaruar punë me sponsorizimin e Sorosit, kishtë bërë ato shkollet. Dhe ku erdhi në pushtet, pra momenti i takuat ju në 94? Unë kam takuar në 94, në pushtet ka ardhur goxha vonë. Për herë të parë në 98. Pra kishit ikë nga Hungaria për një vit? Një pjesë e simpatisë time për këtë individ buron edhe nga fakti që ky ka qenë, jo se e shpiku ky, apo ishte momenti, po i ndodhi që ishte ky që ka kërkuar të rreqen e trupave ruse nga Hungaria. Pra ishte lideri i parë politik, një parti e krejtë të re, një mosh krejtë të re, gati... Fjalim 88-ës. Ashtë 20 vjeçarë më duket në atë kohë. Dhe duke që ishte një figurë shumë karizmatike dhe imponuese, që në fillimet e para të Fidesit. Natyrisht me një nuhatje politike të jashtëzakonshme, natyrisht që për këdo që ka një pak karakter nuk do ta përqente dhe aqë. Kur e takove ti, ambasador, se s'dua të lof me këto detaje, dinte në një gjë Orbani për Shqipërinë, ishte akoma kryeminist. E njifte. Shqipëria për hungarezët është goxha e afërt. Është e afërt. Sepse historikisht, pavarësisht që rrethanat ekonomike i kanë bërë hungarezët kanë marrëdhënie shumë të ngushta me serbët, sepse japin e marrin dhe fitojnë para. Ka dhe kufi, po. Ekonomia dhe kufi. Por historikisht, fakti që serbët ju kanë marrë një pjesë të mirë të territoreve hungareze mbas luftës parë botërore, dhe Vojvodina dikur ka qenë gati 50-60% hungareze, tash nuk ka as 15%. Pra edhe hungarezët kanë pësuar nga serbët, pothuajse të njëjtin proces në të cilin hyn serbët e ta zbatonin edhe në Kosovë, por në Kosovë nuk ja dolën dot për 1 milion arsye, kurse në Vojvodinë. Dhe kjo gjë për njerëz supernacionalistë si Orban nuk është në favor të raporteve me Serbinë. Dhe në këtë këndvështrim... Po ndërkohë janë shumë miq me Vučićin. Po pra, janë shumë miq sepse japin e marrin ekonomikisht. Dhe tani më duket se Vučići po luan për Orbanin, se ku pash një dy lajme para 2 ditësh. Besoj po. Domethënë logjika janë krijuar ca incidente atje, është gjetur një lloj çfarë është gjetur, një tip bombe te një gasjellës. Te një gasjellës, kështu nuk kuptova tani, janë fleg, si quhen ato, fleg false flag. False flag që i bën me qëllim që të mbështesë Orbanin apo jo, po më duk shumë interesante. Shiko, është në logjikën e gjërave që ai ta mbështesi Orban, sepse janë e njëjta filozofi qeverisjeje. Autoritare, kontrolli shtypit, kontrolli gjykatave, domethënë është e njëjta mënyrë, kështu që jam i sigurt që prandaj janë shok dhe me Ramsin, kështu Ramsi ke parë se sa i ka qef ta Vučići Orbanin këta. Po pra, po kur flas... Nëse Seb, jepi 5 minuta e fundit nga kanë betë. Çfarë pyetje ke për ambasadorin lidhur me në këtë pikë, se ju e njihni. Me të dielën. Dhe të gjitha emisionet që kam parë për punën e zgjedhjeve, gazetarë të ndryshëm që kanë shkuar të mediave nga më të ndryshme, të majta apo të djathta qofshin. Gazetarë të ndryshëm hungarez, të cilët flasin pro apo kundër qeverisë. Çdo qytetar që del ka hall çmimet, papunësinë, varfrinë. Jemi më të varfër se Polonia, ishin më të pasur dikur se Estonia apo Baltiku. Sot jemi më të varfër, thotë. Ne mund të jenë shumë më të mëdha. Qytetarët atje i dinë më mirë. E gjithë propaganda ose instrumentet e propagandës që përdor Viktor Orban, me aq sa thonë qytetarët aty janë na e ka fajin Zelenski dhe unë po ju ndaloj emigrantët
sepse islamikët na prishin krishtërimin dhe ne jemi djepi krishtërimit. Se është ky fokusim nga problemet reale të qytetarit? E para që Zelenski nuk i ka si faj Hungarisë, kjo nuk do... Po pa është në poster gjithkohës. Okej, është propagandë, do më thënë, natyrisht që ti mundohesh ta shmangësh vëmendjen nga problemet që ke duke akuzuar. Gjithmonë faji nuk është asnjëri joti, faji është i dikujt tjetër dhe aq më mirë. Ai është posteri kryesor bashkë me Peter Magjarin dhe von der Leyenin. Këto o do na fusin luftë me Rusin, ose për ndryshe do na çojnë në Bruksel dhe do na marrin shpirtin. Pra këto janë gjithë posterat sot në Hungari. Kjo është quhet propaganda e lirë, çip propaganda, domethënë, nuk është se kanë fakt, nuk është se kanë peshë, domethënë, është propagandë, nuk është fakt. Që Zelenski është kërcënim për Hungarinë apo. Sikurse dhe çështja e emigrantëve është më shumë lojë politike se sa është vërtet realitet që 1000 emigrant më shumë apo 5000 emigrant më shumë do të ndryshonin natyrën e krishtere të Hungarisë. Por, po ta vësh re në përgjithësi në Europë, kemi një fuqizim të retorikës nacionaliste bazuar në atë që këta që vinë janë të këqinj. Pra, anti-islamofobia apo fobia nga emigracioni, janë karta politike të cilë, do me thënë, këtë kalë beteje ka zgjedhur Orban që të fitoj këto zgjedhje. Si AFD-ja në Gjermani, si Le Peni në... Duke i trëmbur njerëz me emigracionin, duke i trëmbur me... Po, i trëmbi realist apo është vërtet problem? Po, kjo është një fabul tjetër. Nuk është problem. Ti e më honë fare? Nuk është problem. Këtë tezën, do e bëjmë një ditë, një emision me vete këtë, e zëvëndësimit të mafë në Europë, e le gronë në plasmo që thonë, nuk e ashtu fare, Amazon, nuk e vënd të avolin. Nuk e konsideron fare si i shqetësim. Nuk është të ndodhi nesër. Në qofë se ka... Trendi, po themi. Në qofë se ka qëndër që komandon zëvendësimin e popullsisë, do duhet vënë gishti tek ata që kanë organizuar luftrat në Siri, në bombardimet këtu, në shpërngullit e popullsive atje, në mungesën e kujdesit për ruajtjen e ambientit si pasojë e cilit... Jo, nuk po themi kush është kaktari, puna është këta që i pranojnë, që bëjnë ligje që kur vinat e brenda nuk i jenë që do të më. Jemi pak të Orbani këtu, se Orbani për shumë është rregull të kjo pikë, e ka zero emigracionin. Ajo që po mundohem të themun është që nuk është emigracioni kërcënim për Hungarinë. Jo flas për 30, 20, 50 vjetë. Është kalë beteje, nuk është, pra, unë mendoj që nuk është. Ma i mund këtë drejtë, kam unë gabim, po unë mendoj që nuk është. Është kalë beteje për të fituar zgjedhjet. Është shqetësim elektorale, apo? Është për të prekur... Nuk ekziston si shqetësim real, për shembull? Ja. Një ditë Franca nuk do jetë gjë tjetër veçse një Liban i madh? Franca është në këtë gjendje emigracioni, jo në 10 vjetë e fundit. Franca ka 30-40 vjetë. 40 vjetë, po patjetër, po. Nuk është se po mundojmë të gjejmë shkaktarët, ë? Është demografia që vendos. A nuk është puna se është dikush që ka thënë të bëhet kjo gjë. Pra demografia, Afrika që ka 2 miliard, në 100 vjetet e ardhshme thonë, nuk e di sa pritet të vinë, luftrat që thatë ju nga Siria, po të vazhdonte Irani, do vinin nga Irani, nga Libia mes, nga të gjitha këto, Gazauitët, Palestinezët. Kjo në vetë, pa vën fajtor është ideja. Dikon, patjetër. Pra. Dikon, unë mund të t'jap një shembull. Një miku im shqiptar nga Maqedonia, emigruar në Austri, kishte një kompani nga këto ndërtimit vogla që bëjnë riparim me një tjetër, dhe thoshte kur kemi ardhur, këtu para 40 vjetësh, pronarët e këtyre kompanive ishin austriak. Dhe kërkesa e tyre për cilësinë ishte krejt ndryshe nga kërkesa ime. Tash këtë kompaninë e kanë blerur në austriakut. Po, tani janë shqiptar. Janë shqiptar, serb, bosnjak, maqedon. Dhe kërkesa ime për cilësinë është krejt ndryshe nga kërkesa e tij për cilësinë. Pra praktikisht, cilësia e punimeve në riparimet e shtëpive, për shkak se këto biznese janë marrë nga emigrantët, apo emigrantët tash ata janë qytetarë austriak, po nga njerëz me origjinë migratore, ka rënë cilësia. Kështu që në këtë këndvështrim fare mirë mund të thuash që është zbutur disi karakteri austriak në këtë drejtim. Kështu që patjetër që emigracioni ka një rol të caktuar. Dhe po flasim kujdes, jo për migracionin legal, sa ai është deri diku i kontrollueshëm. Flasim për ilegalin. Ilegal nuk e di, mund të ketë emigracion ilegal në Austri apo në Hungari. Sa kam qenë unë... Schengen ju e dini që është një... Në Austri nuk ka emigracion ilegal. Bashkimi Evropian sot siç është, paktën po dëgjosh gjithë ta që mbështetin këtë tezë,
është një hanë pa dyer, është një hanë pa porta, ambasador. Në këtë rast, prandaj dhe Hungaria bën diferencën, dhe disa vende tjera si Hungaria, që i kanë mbyllur kufit. Edhe austriakët i kanë Dhe për të dhe po goditen. Problemi i Hungarisë është që Hungaria refuzon të marrë pjesë në politikat e Bashkimit Evropian për çështjet e emigracionit. Sepse Mélenchoni arriti në Francë, 60% e votave që ka marrë Mélenchoni në Francë, që është ekstrem i majt, janë vota islamike, pra vota myslimanësh, që pikërisht ai duke bërë të kundërtën, ai ka marrë, pra se thua të dyja panët po luftojnë për këtë gjë. Po mundohem të dalloj një herë emigracionin legal nga ilegal. Qartë. Nuk para ka emigracion ilegal në Europë. Nuk është një Shtetet e Bashkuara të Amerikës që u hapën kufit edhe kush mund të kaloj me vrap kufirin edhe shko ku të dush. Teza kryesore së djatës ekstreme që kemi emigracion të pafundëm ilegal. Na vinë muslimanët nga magrebinët, na vinë ata nga lindja e mesme. Gjithë janë të Sipas regjistruar. teza kryesore së majtës ekstreme. Në Francë, në La Manche, atje është ajo. Jo, ata po mundojnë të ikin anglisht. Po pra, po aty ka njerëz që janë të pakontrolluar, janë të paregjistruar. Edhe këte nga kufiri me Italinë në shumë. Nuk e di, unë në Austri nuk kam... Tony Robinson, që është ekstremi djathtë nazist në Britani. Është teza kryesore e ati. Është teza kryesore e së djathtës ekstreme në Holland, të tezka. Është teza kryesore... Pra të gjithë këto kanë këtë tezë. O do islamizohemi të gjithë. Këtu pyetja për ambasadorin është. Atëre bëhet fjalë për emigracion që mbrin ilegalisht. Po jo se janë ilegal në momentin që janë atje. Pra mbrin ilegalisht. Mbrin ilegalisht dhe pastaj këta ju i favorizojnë se ju japin letra. Eksakt. Ju japin sigurisht shëndetësor. Para pa fund, e kupton që ata të jetojnë. Në këtë këndvështrim po është problem. Është problem, pra. Është patjetër. Jemi të qartë, po u mirë kuptuam. Jo, se ilegal pa të përshtypjen duke krahasuar me atë që ndodh në Amerikë, që hynë pa kontrolluar fare. Jo. Kurse këtu ti vjen ilegalisht, po ama në momentin që hyn shumë të vogla. Regjistrohesh në Europë, janë sasira të vogla që hynë kështu. Këtë këndvështrim është patjetër barë e madhe sepse shkak të vështirësive financiare, sidomos kostot e shëndetësisë edhe të shërbimeve sociale janë rritur aq shumë, saqë nuk përballohen dot këto të emigracionit. Nga ana tjetër janë edhe diferenca kulturore, siç thatë edhe juve, që krijon një problem shumë të madh kulturor. Për shembull, një emigrant, nuk do të duhet përmendja e mbështetjes, po nga një vend nuk e ka problem që të jetojë me paratë që marrin fëmijët, ai se ka problem për një 10-12 kalamaj dhe për çdo fëmijë merr nga 500-600 euro në muaj dhe me 10 kalamaj të bëhen 5-6.000 dhe ke paratë të çosh edhe njerëzve që ke lënë ande nga ke ikur. Domethënë këto shiko, kam përshtypjen që ligjet e emigracionit... Por ta mbyllur, ambasador. Ora është 23:13 minuta. Me një fjali duhet i përgjigjen tënde, ambasador. Çani thot më mbrëma, pyetet lutem ambasadorin nëse bie Orbana, bie vetmja opozitë kështjell ndaj majtisëve në ofiqet e Europës. Opozitë ndaj majtisëve? A bie vetmja opozitë nëse bie Orbani të dielën? A bie vetmja opozitë ndaj majtisëve në ofiqet e Europës, thot? Edhe ideologjikisht duhet thënë që Orbani gjithsesi është një lider që të gjithë këta e takojnë e bëjnë të gjithë AFD-ja, Le Peni, edhe Meloni, pavarësisht se janë bashkë duke Meloni në grup jo, nuk janë bashkë. Jo, është tjetër grup ajo në bashkë. Jo, në Parlamentin Evropian nuk janë bashkë. Patriotët janë duke. Meloni më duket se është gjë tjetër, nuk mund të... Si grup parlamentar po si lëvizje që quhen patriotët ku që takohen me njëri tjetrin. Ndoshta. Çësika janë shumë afër. Nuk besoj, sepse megjithëse ne këtu i dham shumë rëndësi, gjithë Europa po jep shumë rëndësi, zëvendës presidenti i Shtetit Bashkuar jep shumë rëndësi. Në fundit Hungaria që vend me 10 milion banor nuk ka ndonjë pesë madhe. Për çfarë ka shumë rëndësi? Sepse po merren me simbolin, çfarë simbolizon Orban në raport me Bashkimin Evropian, në raport me Amerikën. Amerikanët, siç e kanë thënë në strategjinë e tyre të sigurisë kombëtare, nuk e duan Bashkimin Evropian. Dhe shqyqy që ka një njerëz që si nuk duan ndoshta këtë lloj Bashkimi Evropian, që censuron, që lë qytetarët e vet të varfër, që ju heq gazin dhe naftën e lirë dhe në një farë mënyrë ju bëjqefin amerikanëve se marrin gazet e tyre të lëngshëm me këto, para se thua që Europa sot është kthyer në një lloj burgu, po themi, ndaj qytetarëve të vet, ndërkohë që duhet ishte e kundërta të thonë kritikët e saj. Duhet që tensioni ta nxirrte jashtë presionin, jo ta fusë brenda. Po për të dhënë përgjigje pyetjes, nuk besoj se Orban është diga që mban të majtën nga avancimi në strukturat europiane apo në zgjedhje. Nuk është Europa, thonë ju. Nuk është Orban, ai që... Nuk është Orban. Nuk është Orban.
por simbolika. Exact. Dhe simbolika të blenë apo jo ambasador? Absolutisht, shumë. Sebastian, ishte kënaqësi që të kisha përballë. Ishim të dy sot përballë ambasadorit, u kënaqem shumë. Ambasador, me shpresën që aktualiteti është shumë interesant dhe do vazhdoj edhe atëherë kur duket sikur s'ka luftë. E kemi thënë që në fakt lufta na shoqëron gjithmonë. Ambasador, pra lufta do vazhdoj në një formë ose në një formë tjetër. Presim vizitën e presidentit në Kinë. Në Kinë që është datën 14 maj, më duket? 14 maj. Kemi kohë akoma. Kemi dhe një muaj pa kohë. Falenderoj jashtëmase Roland Bimo. Faleminderit juve. Kisha sot me ambasadorin me shumë mundësi të takohemi sërish të mërkurën tjetër zonja Zotrin. Deri atëherë ju dini ç'duhet të bëni. Unë tani po ju lë me Samsonin dhe pastaj me La Vita Continua, por mos harroni, pas ta mbyllni, pasi të shikoni dhe këto dy gjëra interesante në fund të emisionit, do ta fikni ekranin sonte, është momenti të bëni një break, një pushim. Fikeni ekranin, merrni pultin, fikeni. Mos e hapni më, edhe rifilloni një aktivitet normal në shtrat, se keni kohë, u lodhët. Ka një moment break. Takohemi të premten bashkë.